Pjesa pranverore e kampionatit në Ligën e Ditë Republikane në grupin Lindje dhe Perëndim do të startojë me 3 mars, por të gjitha ekipet që garojnë në të dy grupet tani më kanë filluar me përgatitje për pjesën e dytë të kampionatit për të realizuar plan programet, por edhe qëllimet e veta. Klubi i futbollit Gustivari, që drejtohet nga trajneri Mensur Jakupi, para disa ditëve ka filluar me përgatitje, ndërsa paraprakisht ekipi ka zgjedhur problemin më të madh, që është mbështetja nga ana e komunës. Për ne është më rëndësi që u zgjodh ai problem dhe funksionojmë normal, mirë po, ndikoj pak në ekip, ku u largun 5-6 futbolist për ekipi, ne u munduam këtë periud të kompenzojmë atë munges, kemi sjell 2-3 përforcime në ekip, në më thonë ekipi ka ndryshu për 50-60%, mirë po ne për sëri do të kemi ekip të mirë, mirë po sigurisht si vjetë pretendimet nuk do të qenë liga e parë, po do të qetë kemi ekip sa më të mirë, të favorizojmë sa më tepër futbollist 3 dhe mos hyje ekipi në krizë, do të thonë mos jetë mbijetesa në pikpyetje për klubin tonë. Ekipi të gjitha fazat përgatitore do të zhvillohen në terrenet e Gustivarit, ndërsa do të zhvillohen edhe 6 deri 7 dhe se qëllimi kryesor do të jetë të kenë një ekip stabile. Ne veç deri tash, sot është ndeshja e tretë që kemi zhvillu, ndeshja e parë ishte kundër ekipit nga Liga Komunale, ekipit Trabzonsporit nga Manica, loja e ditë ishte kundër ekipit të Pelisterit në Orë, dhe ndeshja e sotshme kundër Strugës. Edhe sa ndeshje pritni? Po kemi planifiku edhe prej 3 deri 4, do më thonë komplet 6 deri 7 ndeshje kontroluese, të cilet i kemi në periudën në vim. Gustivari në këta afat kalimtar është përforcuar me këta futbolist, Jasir Bajramin dhe Vullnet Islami, portier, Fatmir Arifi Sulmues, Florent Osmani Sulmues dhe Mersoski Mesfushor. Në ndeshjen e partë të sezonit pranveror, Gustivari është misafire e vlazrimit në Kërqovë.